Nita ja e do të nësjel informacionet rreth një aksidenti me fatalitet që ka ndodhë në rrugën Dragash Zhor e në të cilën kanë humbur jetën nën e bi. Linja është për ju. Po atëherë përshëndetje, po ju lajmërojmë këtu nga emergjenca në Prizren, ku sot gjatë ditës pikërisht në këtë vend janë sjell persona të cilët u aksidentuan, pra në rrugën që të shpihen nga Zhuri për në Dragash, konkretisht tek vendi quajtur Laku i Kesh, ku si pasojë dy persona e humbën jetën. Pra bëhet fjalë për një grua 42 vjeçare e cila ndroi jetë bashkë me vajzën e saj 3 vjeçare. Ne kemi mësuar pra se viktima, pra gruaja fillimisht ishte sjell këtu për trajtim, pra në emergjencën në Prizren, pra për shkak të plagëve të marra, ajo ndërë jetë, ndërkaq e bia saj, pra me qenë se i kështë gjendjen të rëndë shëndësore, ishte nisur me njëherë më pas për trajtim në Qëkukë në Prishtinë, mirë po e njëjta nuk ka rritje të mbjetoj plagëve të cilat i kështë e marrë nga aksidenti i shkaktuar. Lidhur me këtë rast, ekipet e sigurisë kanë dalur me njëherë në vendin e ngjarjes dhe ata thonë se dyshohet se shkaktari këtij aksidenti u bë shoferi i kamionit i cili përderi sa ishte duke hyrë në kthes, pra kamioni me gjysëm rimarkjo i cili kishte përderisa kishte qenë duke hyrë në kthes, ai nuk arriti që të përshtat shpejtësinë e mjetit me kushtet e rrugës dhe kësaj saj ai për një moment doli nga shiriti të cilën ishte duke qarkulluar, doli pra në shiritin tjetër dhe u përplas pra me makinën e cila ishte duke lëvizur në drejtim të saj. Lidhur me këtë rast, ata kanë bërë të ditur se lëndime mori edhe shoferi i kamionit i cili pasi e mori pra ndihmën e parë, i njëjti me vendim të prokurorit, është ndaluar për 48 orë, ndërkaq përveç ti, lëndime ka marrë edhe bashkëshorti pra në këtë rast i të ndjerës, i cili aktualisht është duke u trajtuar këto në spitalin e Prizrenit. Për të marrë më shumë informacione, ne kemi vizituar edhe familjen e viktimave, të cilët nuk qenë në gjendje të flasin para kamerës për shkak të ndjeshmërisë së rastit, mirëpo na thanë se e ndjera tashmë pas vetës ka lënë edhe dy fëmijë të tjerë, pra një vajzë dhe një djalë. Ndërkaq ekipet e hetimit kanë dalur pra në vendin e ngjarjes dhe trupat e pajet janë dërguar tashmë për obduksion në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Dhe familjarët na thanë se posa t'i kenë trupat e tyre, ata menjëherë do t'i përgatisin procedurat për ceremoninë e vërrimit. Të falenderoj shumë për këtë paraqitje, Kresa. Ndërkohë edhe një 74 vjeçar në mitë.